Në meshën e fund të vit 2020, Arxhiepiri i Diocezës Shkodër-Pultë, Imzot Angelo Masafra, përcolli mesazhe për pandeminë. Imzot Masafra kërkoi nga qytetarët që të vazhdojmë të kemi kujdes dhe të mbajmë maskën. Ne do të vazhdojmë të kemi kujdes për vete e për të tjertë, me këto mjete parandaluese që janë përdorimi maskën, me disinfektimin, me distancë fizikë. Me lejoni të bëj një reflektim mbi Bibelën, se këto gjëra janë gjë dhe thjesht, dhe nëse shumë nuk besojnë, nuk mund të aukurohet të atyre që nuk besojnë se të kene këto problemet. Disa e nga istim të vinë, për të të vetë kur do të pësoni mbi shpin tuaj, mbi kurisin tuaj, këto gjere do të besoni, qëfar në kërkohë në shteti për të shpëtuar vetë në tonë dhe tjereve. Një maskë, në për të qenë shumë arë, se kemi zakon për të qenë afrë buzi për të folur, kështë zakon që kemi ne pakë më distancë, duke shuka se ke me ajrë, me pushtim, mund infektohet e kjo ki virus i malkuar, se kush e ka, kush nuk e ka, mund e kemi të gjitha dhe jemi pa asimptomatik, dhe duke larë më shumë duart. A është të komplikuar, janë sakrificat më dha? Ma mire këto sakrificat, se përstaj me munguar oksigjenin, me mos marë frim, me qenë në fil, me kërkuar ndim, me mos e pasur asë një që t'i japë një dorë, asë një familjar afrë. Nëse do të mendojshme këto gjera që shumë kanë prejtuar, atëra do t'ishe më të qetë e më të kujdesh, për vete e për të tjertë. Si pas Masafrës, nuk në kushton asgjë për të zbatuar rregullt e vendosur nga qeveria.